Realisht, ky ishte sulm direkt politik mbi gjykatën. Në mund një sulm edhe moral edhe politik. E cila me gjithat nuk shihet që mund të ketë impakt tek gjykata, por ato që e kum thonë edhe netëve të kalume, po du me përsërit vesh një fjali që kjo është historia ma reale e shkrume për luftën e UÇK-s, sepse ne dim ka njëherë me qenë pak entuziast e folklorist, pak me ngrit vetën mbi të tjerët, edhe me kallëzu ka pak edhe pralla me mret. Pralla në shkallë dukatin boll, çush është një. Po. Njerëzit i kanë dhënë vetës tituj, i kanë dhënë vetës domethënë pak edhe me rrit moralin popull, që kinë se na kemi shtab përgjithshëm. Po, shtabi përgjithshëm, daja i madh, daja i vogël, ku e di unë, ku su ditë kush ka hije, kush ka dalë, ku kanë qenë, a kanë qenë gjithmonë me një lokacion ajo, po shtabi përgjithshëm nuk ka qenë asnjëherë në Gillan. Gjatë luftës, nuk ka qenë Kamenic, nuk ka qenë ta zomë që ka po di unë në komuna tjera, dhe nuk mund të ketë një ushtri. Një shtab përgjithshëm, nëse ajo është gueril, e nuk është ushtri e rregullt, që këja nuk ka qenë për burra ushtri e rregullt me pas shtab përgjithshëm. Kjo praktikisht na ja kemi rrit vetit, edhe vetë ushtria shqiptare ka rrit vetën me një momentum ku ju ka doshtë ma shumë për moral, ideopolitik se sa për realitet. E dyta, qeveria përkohshme. Çush mund të ketë qeveri të përkohshme nëse ajo ose nuk është në gzel, me një zyre, me një vull, ose përrin maleve. E sillet herë në Drenic, e herë në Dugargjin, e herë del atje krejt për Kosovë, del Maqedoni dikun. Çfarë qeveri e përkohshme? Veç me i thonë vetit jam minister. Asnjë detyrë nuk e ka kry. Edhe s'ka funksionu si një tur punik, fundi i fundit. Prandaj këto janë që na vetë me do libra, e me do narrativat mrapshta, i kemi ndiku që me umorë për të mirë qina, por, ja që duli njeri... Ka pasë një koordinim brenda, po nuk ka pasë ndërsh komandë që do të mund të bënd të ndërmarrë për bashkët kriminali. Po dhe prandaj edhe James Rubin e tha. Pikrisht. Po, unë pikrisht për thëmë ato që pse është kjo historia ma reale e Kosovë, sepse jemi mësu na ka njëherë me jadhon Gjon. Na e kemi ditë, unë jëmë konë këtu edhe gjatë qeverisë përkohshme, edhe gjatë Rambujes. Unë e di rasit për shembull ku komandon trimin nga Zolli, kështë duhet me Zoll. Thot, në shkruni ma pak se pavarësi, unë e kam edhe armë antiaerore. Domthonjë, këtu shihet që Hashim Thaçi nuk e ka pas në kontroll kush tha Rubin UÇK-n. Se fundi me ka mund dikush me shkrep në fishek. Ka qillu, është boju, se dia e dini, jeni matri normalisht që ka ndodhur një falloj puçi brenda shtabit. Do aty kush u konë ma i fort, në pushtet, po tati mirë i ushtrisë shqiptare i Kosovës u konë i djali mirë Sulejman Selimi, edhe i cili si unë këthy këta për Rambujes ka onë falni, dhe i qëtu unë e bëhe krevat e tyre në ta me u dhoni. Granitash. Dhe është edhe një problem i Ademit. E gjithdishme është, nuk kur farisije nuk është që Ademi ka bo presion të vdekshëm. Zotit Thaçi nga Ljubljana në Rambuje. Adem Demoqi ka qenë stacionum në Ljubljana të Kethem Ramadani, dhe i ka thonë ne ose pavarësi ose desëm krejt, e ju s'kini që ka lyp një këtu. Kjo ka qenë, e tha James Rubin, shkelqy shumë një brillante se bashkëtojnë historian tonë. Mas 10, 15, 20 vjetëve kanë me shkru historia çudi bombse. Por, Rubin e tha me një fjali brillante. Tha ma shumë ishte presion dhe ndikim ideologjik, se sa praktik, ose teknikisht që shtojnë. Kështu që ato që na i kemi ditë, por jemi ngatru udhës, të mundum kush po merë ma shumë pushtet, sepse e tha dikush një notë këtu, fatkeqësia këtij vendi është ku UÇK-u përdor si kartë në luftë politike. Po, unë e thash. Në Kosovë. Kjo ka qenë fatkeqësia.